Po sikur të kenë bërë kontrol. Po sikur të gjej atje. Hyri në dhomë. Asgjë, asnjëri nuk ishte qenë. Asnastia nuk ishte hyrë. Po, o Zot I madh. Si kam lënë deri më tani ato sende? U derdh për të cepi, futi dorën pra paletrës së murit dhe zuri të nxjerr sendet e fshehura. I ngjeshi në xhepa. Ishin 8 copë, dy kuti të vogla me vath apo me diçka tjetër, nuk arriti t'i shoh mirë, 4 këllëf marokini, një varse mbështjell me letër gazete, ishte edhe një send tjetër po I mbështjell me letër një medaljon. I futi në xhepe të ndryshëm që të binin sa më pak në sy. Mori dhe qesen, doli nga dhoma, derën e la të hapur. Este me hap të shpejt të sigurt ndonse e ndjente që ishte I këputur sidoqoftë veten e kishte ndërduar. Vuante nga amania e përndjekje si duke sigur I qenë vën pas po e mbikëqyrnin, ngutej t'i zhdukte sa më parë gjurmët. Duheshin mbledhur të gjitha forca, tër imagjinata e mbetur, po ku të vinte? E kishte vendosur. Do të jetë në ndonjë nga kanalet e Nevës. Pas kësaj çdo gjë do të jetë në rregull. Kështu kishte menduar mbrëm në klapim, madje disa herë kishte dashur dhe të ngrihe, por nuk ishte aq e lehtë. Ecte buz kanalit e Katerina, disa herë kishte dashur të zbriste shkallët poshtë, por asnjë mund të mendonte për hedhjen. Trapet ishin plot e përplot me gra që lanin rrobat, kishte barka, kaike dhe kryesorja njerëz. Çdo gjë dukej si në pëllëm të dorës, do binte në sy kur të ishte diçka nuj, se ato asë për të zhytur nuk kanë, do duken që janë, tha me vete. I duke sigur që të gjithë tek ai kishin syt. Mendoj se do të kishte qenë më mirë të shkonte në nev. Do kishte më pak njerëz, do binte më pak në sy, kryesoria ishte më larg vendit të ngjarjes. Po shtangu sa kaq. Si nuk e pati kuptuar më parë që mendime për të hedhur në ujë I pati lindur kur kishte qenë në klapi. Humbi një gjysmore kocë koti. Hutimi dhe çoroditja e vun për fund. Duhe nxituar. Duke ecur, zuri të pyes veten. E pse në nev? Përse në ujë? A nuk do të ishte më mirë të shkoja diku në ndonjë vend pa njerëz, diku në pyll dhe t'i groposja në ndonjë gëmush, ta fiksoja dhe vendin? Edhe pse ishte fare I trullosur, ky mendim I u duk më I përshtatshëm. Por as këtë nuk e bëri dot. Kur po largohej nga bregu I pest, syti vajtën te një obor I madh, në njërën anë të cilit ishte një mur I madh I gjatë I palyer një shtëpie katërkaçe. Nga e majta, paralel me murin ishte një gard rasash, një 20 hapa larg oborit. Pak më tutje duke një si hangar me mure të tymosur, pjesën në një punishte hekurash, ishte një vend I fshehur mirë, plot me rangulina. Tjetë këtu dhe ti ki mendoj. Pareth dhe po bëj gati të nxirrte sendet kur I vati syrit e një guri madh I mbështetur pas muri, jo larg hyrjes së oborit. Nga anën tjetër ishte rruga, kalon të trotuari, dëgjoj zhurm hapash, por atë nuk e shikte njeri. Vetëm po të kthen të ndonjë enka se kjo ishte diçka fare e mundshme. Duhe nxituar. E kapi gurin për mlodhi të gjitha forcët dhe erokulisi. U formua një si thëllung, I hodhi të gjitha që kishte në xhep, hodhi në fund qesen, vend kishte ende. E kapi për sri gurin e erokulisi aty ku kishte qenë. Zuri vend ndonë se duke pak me lartë. Mlodhi pak dhe, e ngjeshi me këmbë për edh gurit. Doli dhe u drejtua për nga sheshi. Përsëri e pushtoi po ai gëzim frenetik, shungullues I padurueshëm si atje në zyrën e policisë. Më në fund e bëra. E kujt I vinte mendja te ky gur? Kush e di që kur është aty dhe kush e di sa do të jetë akoma? Po edhe në I gjetshin, kujt mund t'i vej mendja tek un? Çdo gjë në rregull. Asnjë gjurmë nuk ka tani. Qeshi I kënaqur. Më voni I kujtoi mira I të qeshur nevrasteniku me ca kukurisma të dendura, qeshi tërkon që çante mes për mes sheshin. Kur arritin në bulevardin K, te vendi ku kishte par vajzën e deur si kur ja oqi kush me dorë të qeshurin, kokën ja dyndën sa mendime tjetërsoj. Ju duke padurueshme të kalon të pran stolit ku kishte ndenjur pasi ishte larguar vajza, I zhytur në ato mendime. Tha me vete se do t'ishte shumë e rënd për të, po t'i dilte për para polici mustaqeli të cilit I patë dhe 20 kopejka për pajtonin. Në drejtëve në mërmëriti. Este duke par për ethi shpërqëndruar I inatosur, I rinte mëndja në një pik. Të shkuara të haruara mërmëriti I mbushur me maraz. Duhet filluar një jetere, kam bërë budalalëqe me thes. Sa shumë po shtërsi e mashtrim. Po biseda me Ilija Petrovicin. Vafshi që të gjitha në sfel.
Nuk është kjo kryesore. Ndali një pyetje re gozhdoi në vend, e çoroditi dhe mahniti. Ne bëra tër këtë me vetëdije, me një pyksynim, jo thjesht nga budallalluku, si nuk pash makar ç'kishte në atë qese, ç'më kishte rënë për hise pas gjithasaj torture që hoqa, pas ati veprimi mizor, të pështir, që ndërmora i vetëdishëm. Po kjo ç'je kështu? Edhe më parja kishte bërë një pyetje të tillë vetes. Atë natë që mori vendimin për zhdukjen e sendeve nuk ishte patur asnjë lëkundje, asnjë mëdyshje, i që dukur se vetëm kështu duhej vepruar në asnjë mënyrë jo ndryshe. E kam nga që jam i sëmur e për ligji veten. E kam telikosur dhe leqendisur aq shumë veten sa asdiç të bëj. Kam kohë që vetëm torturoj sa mundem e si mundem veten. Kur të shërohem do qetësohem, po sikur të mos shërohem dot më. O Zot, sa më janë përshtirosur që të gjitha. Eci pa kthyer kokën mbrapa. Donte të largonte mendjen, por nuk dinte si. Tërqenia i qëmbushur me neveri e përshtirosje. I vinte tu pështynte njerëzve në fytyrë, do ta kishte kafshuar të parin që do t'i hapte muhabet. Ndali kur ishte në bregun e Nevës së vogël në ishullin Vesilevsk, pranë një ure. Ja, këtu e ka shtëpin, tha. Do me thënë këmbët vetë më solën te Ruzumhini. Do përsëritet historia e atërshme, s'po e marrë vesh në erdha veta, apo më soli rruga. E që rëndë si ka kjo, e pata thënë që do vija pasasaj ditën tjetër. Do vete, s'kam përse të mos vete. Unë gjithë në katin e pestë, e gjeti aty, i hapi derën, ishte duke shkruar. E po, si thoshin shaka, aq muaj pa akuar. Arazumihini kishte veshur një robdhome të vjetër, pantoflat i kishte ngjeshur në këmbët zbathur, doli i paruar dhe i pakreur, kure pa fytyra i shprehu habi. Çke kështu? Thiri dhe e mati me shikim deri te këmbët. Nga bia se mbajti dot fërshëllimën, qenke ka ta ndisur mos më keq, ulu duke shaq i lodhur sa... Kur Raskolnikovi u lëshua fare i pafuqishëm në divanin e veshur me igilit, edhe më të keq se ai kanapes e ti, Razumihini u bind që shoku i tij ishte shumë sëmur. Nuk qenke mirë, i tha dhe zgjati dorën, ti maste pulsin. Raskolnikov jetroj që i vrultas dorën. Lerë, mi tha, kam ardhur të më ndimosh, nuk kam asë një orë mësimi, do desha, po nej se i lë më njanë mësimet. Po ti çke kështu se si dukesh, sikur nuk je fare në vete, sikur flet për qartë, i tha i mirakosur dhe anguri përsëri shikimin. Jo, nuk jam duke folur për qartë. A Raskolnikov ju ngrit, kur ishte drejtuar për këtu nuk e kishte menduar fare si do fliste me shokun, çdo t'i thoshte. Kur të ndodheshin sy ndër sy. Tani e kuptoi që nuk ishte aspak gati për të bërë një gjë të tillë. Zemrën e kishte të mbushur me vrerë. Sapo kishte kaluar pragun e derës së shokut, nga shërimi dhe tërbimi e kishin zënë prej gryke, a dhe po e mbysnin. Lam të mirë, i tha dhe ju drejtua derës. Po çpate kështu, prit. Jo, jo, do iki, i tha dhe e shkëputi dorën nga ajo e shokut. Po pse erdhe atyre? Ke një nevojë që erdhe? S'po bën mirë që po largohesh kështu. Stëlëtikësh, jo. E di erdha te ti sepse nuk kam tjetër të njohur ndonjë që të më ndihmonte të filloja sepse ti je më zemërmiri, më i mençuri, njëri që di të qashallin tjetrit. Por tani e kuptova që nuk më lipset gjë. Nuk më duhet asnjë ndim. Do bëj si do bëj vetëm. Ja kjo është, lërm në punën time. Po dale, dale një herë, mos paske luajtur, mos paske lajthitur. Dëgjo, orë nuk ka dhe s'kan çna duan, por në rrugën Tollkuç është një librar. Heruvimov quhet të vlensa për 5 orë mësimit të tregtarët, shet ca libra që zbien në tokë i rëmbejnë, vetëm tituj të lënë pamëndje. Më ke thënë se jam i trash, dije pra se ka edhe më të trash se unë. Vetë a i smervesh nga librat, i rashiles, kam këtu ca shkrime gjermanisht, gjepura kanë brënda, është apo nuk është njeri grueja. Ky Heruvimovi do të shkruaj për problemin e gruas, unë i ndih me përkthime, shto uje, shto miel, sajohet një kaçamak që të zësh kokën me duar. Një titull i fryrë, miklues, a dhe drejtë në pazar. Për përkthimin më paguan 6 rubla, t'i jep edhe parapagim. Qef or qef. Nga gratë do hidhemi te balenat, pas së kësaj do t'i vijemi gatimit të thashethemeve. Dikush i paska thën Hermuvinovit se rusojna që nga si puna e Radishevit. Un po i tunda kokën, i mbajta ison, ndryshe se heq do t'qafe. Do dhe ti të merresh me këtë punë. Përkthe e vazhdimin e shkrimit, a është njëri grueja. Ti jap edhe letër e shtëduar se të porositësit janë, pagesa 3 rubla faqja.
Pas botimi do kesh pages tjetër. Mos e quaj se po të bëj favor për kundrazi, bashkëpunimi edhe për mua me Leverdi është, se ti e di s'para marrë vesh nga drejtshkrimi, por edhe asaj të shkrete gjermanishte e s'para ja them, më shumë sa joj vetë se sa për kthej, por as një gjuna nuk bëj, del më mirë. Kështu them unë, po kuj djetë ndoshta del më keqë, do të bashkëpunojmë. Raskolnikovi mori ca fletë të tekstit gjermanisht, mori para pagim 3 rubla dhe pa thënë asnjë fjalë doli. Razumihini shkoi pas te e ti habitur nga kjo sjellje e shokut. Pasi doli në rrugë, Raskolnikovi befas ndroi mendje. U ngjit përsëri te shoku, ja la mbi tryes fletët dhe rublat dhe pa thënë as edhe një fjalë doli. Mos një nge damllosur gjë mor vllaçko, i bërtiti si tërbuar nga pas Razumihini. Që janë këto numra që bënë, s'po ma vesh gjë pregjeje, zhdreqin pate që u ktheve. S'më duen për këthimet, mërmëriti Raskolnikovi, duke zbritur përsëri shkallët. Por çdashke atere, si u durua pa i thirur Razumihini. Ky vazhdoj të zbriste shkallët pa ju përgjigjur. Më thuaj adresën të paktën. Asnjë përgjigje. Thev shqafën atere. Po kalonte në përurën Nikolajevsk. Këtu i ndodhi diçka aq e pakëndshme sa e bëri tumbiste të ruan fare. E goditi thekshëm një karocier me kamzhik nga që për pak sa nuk u gjend nën rrotat e karocës. Karocieri kishte thirrur disa herë, ky vazhdonte të tien. Goditja që mori e zemroi aq shumë sa që pasi kërceu te parmakët, as vet nuk e dinte pse kishte ecur më në mes të urrës, kërciti dhëmët dhe shtrëngoi grushtat. Kalimtarët ja shkrepën gazit. Sipas kokës festen, duket ai ndonjë humbamen është. Ka pirë dhe s'diku është drejtë nën rrota mund të gjendej. Përgjigju pastaj për të, të kam rigja. Ashtu është zotri, ashtu. Kur po mbaj pas parmakve dhe po fërkonte shpinën, duke parë me inat pajtonin që po largohej, ndjeu që dikush i futi diçka në dorë. Ishte një grua tregtari e moshuar, me skufje dhe me këpuc të leta me shini, bashkë me të bijen, me kapele dhe me një ombrell jeshile, ajo që i kishte futur në dorë para. Meri zoti qoftë me ty. I mori, ato u larguan. E pa ishte një monedhë 2 rublshe. Arobat dhe pamja që kishte e tregonin për lypsar, për të tille kishin marë, u qedhim sur që e patën qëlluar me kamzhik. E shtrëngoj monedhe në dorë, bëri një 10 hapa dhe u këthyë me fytyr nga neva, andenga ishte palati i dimrit. Qieli ishte pas njëre, uj lumit fare i kaltër, aral të rastis të shosh të këtil këtu në Peterburg. Kupola e katedrales që më mirë se nga ky vend nuk dukej në asnjë pikë tjetër, lamburisteve të tinte, përmes ajrit të tejdukshëm shqyeshin deri zbukurimet e veçanta. Dhimbja e kamzhikut po i kalonte. E kishte harruar tani më. Tha me vete, e njihte mirë këtë vend kur shkonte e vinte në universitet. I pëlqente të ndalte në këtë urë të sodiste panoramën e mrekullueshme, por që kurdo herë e pat habitur një përfyturim jo fort i qartë për të, i cili deri sot e kësaj dite i kishte mbetur ende i pashkoqitur. Sa herë që e shikte dhe adhuronte atë panoramë mahnitse, trupin ja përshkonte një drithërime pashpjegueshme. Kishte një shpirt shurdh me mecë tër kjo tablo madhështore. Kurdo herë pati habitur kjo përshtypje misterioze, a dhe zym që i bënte, gjithmon largohi që aty pa i dhën shpjegim kësaj mbrese, por edhe pa besuar se do të bënte ndonjëherë. Ju kujtuan këto përshtypje dhe pyetje të së kaluarës si rastësisht. Edhe vetë ndalesa në këtë vend ju dukse e çuditshme, aq edhe kuptim plot. Mos duhej vallë të meditonte edhe tani që po ato çështje që shqetësonin atyre para aq pak kohe. I erdhi për të qeshur, por edhe më fort ju shtrënguan kraharorit ca spazma pezmatimi. Diku në thellësi të shpirtit, aty thellë që sa mezi dukej, ju fanit e kaluara në vorbulën e mendimeve edhe me atë mal preokupimesh, me mbresat dhe hamëndjet e atërshme, me pamjen e kësaj panorame dhe veten e ti në mes, që të gjitha, tani po i dukej se qëndron të pezull në ajer, a dhe gjithshka kishte humbur pamje. Bëri një lëvizje të pavedishme me dorë, ndjeu të shtrënguar në dorën tjetër monedën durupshe, e vërtiti në ujë dhe mori rrugën për në shtëpi. Ju duk sikur e preu veten me gërshër nga gjithshka e kësaj bote. Kur erdhi në dhomë ishte erësuar. Kishte ecur jo më pak se 6 orë. Asje i kujtoi çfarë rrugë kishte bërë e në për çë vend kishte kaluar. Dridhej si ndërethe, u zhvesh pa e zgjatur dhe u shtri në kanape. U mbulua me paltën e vjetër të studentit dhe humbi.
e zgjoj një britëm rënqese kur ishte fare natë. Po kjo është jetë. Tinguj të tillë të panatyrshëm, ofshama dhe rënkime që të këputnin shpirtin, ulurima dhe dënesa, rahje barbare dhe sharja e lemerishme si kishin zënë veshët kur ndonjëherë. As si mund ta përfyturonte dot një tmerr si ky. Si fandak suruqua dhe ul në kanape. Zemra po i dridhej, gjaku i kishte ngrirë në dehe. Poteria dhe ulurima sa vinin e shtoheshin. Shqeu syt nga habia, a dhe indaloi frymëmarrja kur njohu zërin e qiramarrës. Ishte ajo që kishte vënë kujën a dhe palte për lemeri. Fjalët nuk u kuptoheshin, por dukej që lutej e i falej atij që rikhte ashtu pa mëshirë. Zëri i atij që e rikhte ndërkaq u bë aq i vrazhtë dhe kërcënues saqë vetëm piskante dhe gjimonte, por edhe diçtoshte, veç aq ngutshëm, aq me kërcënim e duke ju marr fryma, saqë Raskolnikovit i shkuan mornica. Zëri që po dëgjonte ishte i Ilija Petrovicit. Ishte ky njeriu që po e kërdiste në dru qiramarrsen? E godiste me shkelma, i binte në kokë turinjve, e përplaste në përshkallë në mënyrë më mizore. Tingujt që vinin deri te veshët e vërtetonin më së miri një gjë të tillë. Po cila do të ishte arsyeja? Ç'ti ishte vallë kjo katraur? Dëgjonte përplasje dyersh të bërtitura, njerëzish hyrje dalje nga apartamentet e kateve të ndryshme, zëra. Po pse? Ç'është kjo kështu? Pse rihet tjetri kështu? Përsëriste Raskolnikovi, i bindur që kishte lojtur nga mend. Por jo, ato që po dëgjonte nuk ishin vegjime, as alucinacione, ishin realitet. Do me thënë se zdovononin të vinin edhe tek ai. Me siguri, pra të punën e dieshme, pra të kan ardhur. O, Zot, donte ta mbyllte derën me reze, por s'po i bënin duart. Ishte fare kotë çdo përpjekje. Tmeri kishte hyrë në palc, nuk po gjente vend ku të futej. Befas tër kjo katraur që zgjati një 10 minuta, zu të fashitej. Qiramarrësja rënkonte dhe ofshante me zë të ngjirur. Ilija Petrovici vazhdonte ta kërcënonte dhe ta shante, por jo si më parë. Pas pak asaji nuk po dëgjoi më. Ra qetësi. O Zot, mos u largua? Iku më duket. Edhe zëri i qiramarrëse sa vinte e shuaj. S'dëgjoheshin më as të qara e as rënkime. Ja u përplas dera e saj. Dëgjoheshin vetëm disa zëra që për diç diskutonin, ndonjë edhe për tiste. Zëra që thërisnin shoshoqin, për shpërima, hapa që largoheshin. Me sa dukej, nuk ishin qenë pak ata që ishin bledhur të shkallët. O Zot, po si ka mundësi të ndodhte ky tmerr? Shtëket qenë vallë, tha përsëri me vete Raskolnikovi. U rëzua si i kositur në kanape, por në një sy hapur as vetë nuk po arrinte ta kuptonte ç'kishte qenë tër kjo. Kaloi një orë gjysmë, por ende s'po e mblidhte dot veten. Kur ndonjëherë nuk ishte provuar një tronditje aq të madhe. Atë çast doma u ndriçua nga një dritë. Hyri Anastasia me një qiri në dorë, a dhe me një tas supë në dorën tjetër. E pa që s'po flinte, e vuri qirin mbi tryes dhe vuri aty edhe darkën. Nuk më atë mënd që kur nuk e ngrën gjë prej gjeje, i tha, se ku humbe tër ditën e ditës, a dhe je i smur, pale. Anastasia pse e ranë qira marsen? Kjo e pangultas. Kush e rau? Po ja, para një gjusëmore, Ilija Petrovici, zëvëndët shefi policist në shkallë dhe shtërauri, çpati me të? Anastasia e pa e habitur, e vretur, e pa gjatë. Raskolnikovit nuk i pëlqeu fare ky shikim, po i kalte datën. Anastasia po pse nuk përgjigje? E pyeti duke u dridhur me zë të shuar. E ke nga gjaku? Ju përgjigj kjo me zë të ulët, si të fliste vetë me veten. Gjaku? Ç'gjak? Mërmëriti i verdyll, duke u zbythur për nga muri, Anastasia e shikte e heshtur. Nuk e karaur njëri qiramarrsen, i tha me zë të ulët, por të vendosur. E shikte dhe si besonte syve, aq keq që ka të ndisur ai djalë. E dëgjova me veshtemi, nuk po flija, isha ngritur, e kundërshtoi i druajtur. Rija këtu ulur dhe i dëgjova të gjitha. Ishte zëvendës shefi i policisë, ai që i rikhte barbarisht, që mbledhur gjindje e madhe në shkallë. Nuk ka qenë kusht tek ne, të thash është gjaku ai që të mundon. Kur nuk ka nga të dalë, hipë në kokë dhe të ngacmon trurin, nga kjo dhe zënë shfaqen gjithfar vegimesh. Do asha po si? Më je pakuj, Nastenka. Kjo vajti poshtë dhe u kthye pas 2 minutash me një gotë porcelani të bardhë. Ç'ndodhi më tej nuk mbante mend. I kujtoi vetëm që kishte
gjerbur pa kujt të ftoqt, që kishte derdhur edhe në gjoks, duke pirë, pastaj asgjë nuk mbante mend që kishte ndodhur. Tër këtë kohë Raskolnikovi her binte në klapi, her fliste për qartë dhe her vinte në vete. Më pas do I kujtoheshin shumë nga që kishte ndodhur. I duke se ishte I rrethuar nga gjindja, se donin ta çonin diku, se grindeshin e përfliteshin për punën e tij, pastaj bëhej se ishte vetëm në dhomë, e kishin braktisur të gjithë, siç braktisen lebrozët, vetëm në trall, hapnin derën pak për ta parë, për ta kërcënuar, ditë që çurisnin me shoshoqin, e qeshnin e ndërsenin. I kujtohej që Anastasia nuk I që larguar që aty. Kishte qenë edhe një tjetër, një njohur, por cili nuk mund ta thoshte dhe pikloi e pesmatoi shumë nga kjo, madje edhe qante. Donjer I duke që kishte nja një muaj që rinte shtrir, her tjetër I duke që s'kishte veç një ditë. Ndërsa për atë kishte haruar fare, ndonse e mundon të likështë vetë dia që diçka ishte duke haruar. Ata I nuk duhet të haronte. Përpëlitej, friste për qartë, rënkonte, nevrikosej, sindaj dëshpërimi. Hofte I qakryr, donde t'jam bathe, por dikur se linte ta bënte këtë dhe e pajtoj, I pafuqishëm, ashtu në klapi si qishte. Më në fund erdi në vete. Ishte ora 10 e mëngjesit. Dielli kishte hyrë në dhomë, në anën e djathtë të saj. Te shtrati I rinte Anastasia, a dhe dikush tjetër që po e shikte me kureshtje. Këtë nuk e njihte. Ishte I ri në mosh, kishte pak mjekër, me sa duke ishte ndonjë shegert. Në derën e hapur, pak duke qiramarsja. Raskolnikovi u çua në bryla. Ky kush është Anastasia? E pyeti duke I treguar në drejtim të djalit. Ha, u përmende më në fund. I tha kjo. U përmende, e pyeti dhe shegerti. Ndërka qiramarsja mbylli derën dhe u zhduk. Ishte grua e druajtur, e mërdhihur, nuk I duronte grindjet dhe fjalët, ishte rreth 40-ave topolake dhe ngjallur, syzez e vetullzez, babaxhane dhe plogët. Ju kush jeni? E përsëriti pyetjen duke ju drejtuar shegertit. Atë qast u avrulta zdera dhe pasi u përkull sepse ishte I gjatë, hyri Razumihini. Jo dhomë, por gabin vapori që nga thiri me të hyrë. S'kam për të ndarë pa ando një gjunkë në kokë. Dhomë I thënçin, u përmënde më në fund, shyqyr zotit. Sa po I hapë sytë, e përforcoi Anastasia. Sa po u përmënd përsëriti edhe shegerti me buzën në gazë. Po ju më lejoni të pyes kush jeni, ju drejtua Razumihini. Mua më quen Razumihin, jam student birobortari, ky këtu është miku im, po ju kush jeni? Jam shegerte tregtari Shelopajev, erdha për një punë. Urdroni uluni këtu, vetë Razumihini ul në anën tjetër të tryezës. Bëre mirë që u përmende vlaçko, I tha Raskolnikovit. Ke 4 dite 4 net që s'po vëgjë në gojë. Vetëm me çaj që e ke mbajtur shpirtin, dyert të kam sjell Zosimovin, të kujtohet, të vizitoj dhe tha asgjë me rëndësi, vetëm se je trullosur. Diçka nervore, dhëmbje koke, pangrënia po bën të sajën, a dhe domosdoj që do të sëmuresh. Por do kaloj, Zosimovi, mirë thot, kam filluar të marr vesh nga mjekësia. Por mos po ju vonoj, I u drejtua shegertit. Shpjegoni, ju lutem, çu ka sjell. Mos haro rodja, është era e dytë që vin nga tregtari Shelopajev. Erën që shkoi ishte një tjetër me tu morën vesh si s'ka më mirë. Si e ka emrin ai që erdhi para jush? Them se mund këtë qenë Aleksej Semjonovici. Në një vend punojmë. Mu duk me zber se ju, kështu është apo jo? Ju si thoni? Ashtu është mbahet sa më mirë. Ju lumt po vazhdoni, vazhdoni. Po ja përmes Athanas Ivanovicit Vahrushinit, të cilin ju sigurisht e njihni, me kërkesën e nënës suaj në zyrën tonë kanë ardhur cat holla, tha shegerti duke ju drejtuar Raskolnikovit. Po të ndiheni mirë, mund t'i merrni 35 rubla janë, është porosia Athanas Ivanovicit që tua bëj të ditur. Po më kujtohet Vahrushini, në përdhëmbi Raskolnikovi mendueshëm. E she e një tregtarin Vahrushin, thiri Razumihini, si nuk qenë ka në regull, por po vërej që dhe ju që ngeni djalë për kokën e djalit, të bëhet zemra malë kur dëgjon të flitet me mendje. Dora vetë, Vahrushini, Athanas Ivanovici. Edhe her tjetër në përmjetinën a jua ju ka dërguar të holla. Morëm lajmë se edhe këtë erë po prej sa ju vinë 35 rubla. Do zoti që më pas më shumë do keni. Ja, këtë më pas më shumë do keni e the mirë. Edhe për nënën mirë fole. Ha, si thoni, u bindë tani që është fare në regull.
Them se po, veç më duhet firma. Do ta vër, ke ndonjë regjistër me vete? Po, ja. Ma jep këtu Rodia Chow, të mbajun. Hidhe firmën se parat na hyn në punë, si me porosi kanë ardhur. Nuk do firmos, tha Raskolnikovi duke më njanuar penën. Si nuk do firmos ke? Nuk do firmos. Po kjo nuk t'je pa firmosur. Nuk më duen parat. Si? Nuk t'u dashkan parat. Po na gjen tani. E di që të duen dhe shumë. Mos u mërzis në ju lutem, e tha ashtu kot, e tha pa u menduar. I ndodhin këti ca numrat të tilë. Që ngeni djalë për sëmbari, do t'a meni pak me të shtruar këtë punë. Do t'ja marim dorën dhe do t'a bëjmë të nënshkruaj. Pa ngrije pak. Po të dëshironi vi një ditë tjetër. Jo pse nuk keni përse të vini ditë tjetër. Ju dhe vetë kuptoni, Rodia mos e vono mikun, e shej që ty të pret. I tha dhe në këtë e sipër provoj t'ja merte dorën Raskolnikovit. E bëj vetë. E shtyu ky, mori penën dhe hodhi firmën në regjistrin e shegertit. Ky dhe aparatë dhe u largua. Kështu dhe, tani mere hapak. Mirë, I tha Raskolnikovi. Keni pak supë? Është e dieshme, ju përgjigj Anastasia, që tërë atë kohë nuk ishte larguar asë dhe një grim. Me patate dhe oris? Po, I rash në të, si le këtu pastaj dhe pak qaj. Erdha. Raskolnikovi e ndihte tërsyevesh këtë biset, brenga dhe marazi I andrysnin shpirtin. Kishte vendosur të priste në heshtje. Çdo të bëj vall me të? Tani, sikur nuk jam në jerm, tha me vete, me duket se është realitet. Nastasia u kthye pas 2 minutash me tasin e supës në duar, tha se do t'i binte çajin. Solli dhe takëmet e nevojshme, 2 pjata, 2 lugë, kriporen, piperonen, më parë këtë nuk e kishte bërë, edhe sofra brezin e solli të ri. S'do ishte aqë të porosisnim edhe një dy shishe birë, tha Razumihini. Sta prishun ty, po shkoj me vrap, mërmëriti Nastasia, adhe uni sta qonte në vënd porosin. Raskolnikovi I shikte si dhe më pari I ndërkryer I daldisur. Razumihini ul pran ti në kanape, dorën e majtë ja shkoj në qaf, ja ngriti pakës kokën, don se Raskolnikovi këtë fare mirë mund të bënte dhe vetë, kurse me dorën e djath, zuri takonte me sub, pasi I kishte fryrë mire mirë lugës, mos ishte gjenzekt. Supa ishte vakët. Raskolnikovi e gëltiste I uritur. Pas disa lugve, endali kuarjen dhe I tha se për të kuruar, duhet dëgjuar Zosimovi. Hyri Nastasia me dy shishe ndërtuar. Do çaj? Dua. Sille këtu edhe çajin, Nastienka, se çaj japim edhe paizmën e mendëtarve të mjekësis. Edhe bira vetëm mirë të bën. Ul në karige dhe zuritante dhe vetë me aqoreks, si të kishte patur 3 ditë pa vëngjë në gojë. Më pëlqejnë drekat këtu te ti, Rodia, belbëzonte me gojën plot. Ti, Anastasia, si janë vis, nuk e ke shoqen. Pale pastaj që s'ta prish qefin për asgjë. Ja dhe çaj, e shkathët e zonja, Nastienka, do një çik birë. Si le e çapkën lëqe ti. Po çaj do? Çaj nuk them jo. Mbushe godën. Po prita mbushun, ulu këtu në tryes. Razumihini I mbushi godat me çaj, pastaj për vete mbushi edhe një të dytë dhe ulë përsëri pran shokut në kanape. Ja ngriti përsëri kokën me dorën e majtë dhe zurit I jap çaj me lugë, duke I fryrë tër kujdes, para se t'i afronte te goja, si të kishte qenë I përqendruar tër sekreti I shërimit në këtë fryrje të çajit. Raskolnikovi heshtëte dhe bënte çtithoshin, donse e kishte forca që të ngrihej, e të rinte ulur në shtrat, ta përdorte vet lugën madje edhe teste. Njësi dinakri e çuditshme shtynte që tani për tani të mos I tregonte këto forca, madje po të lypsej të shtirej sikur nuk kuptonte gjë prej gjeje, pastaj pasi të kishte peshuar mirë e mirë ngjarjet, të përsaktonte edhe mënyrën e sjelljes. Veç neveria vazhdonte ta mbante të ngërthyer në kthetrat e veta. Pasi gëlltiti 10 lugë çaj, e çliroi kokën nga krau I shokut, tundi kryet në shenjë kundërshtimi, largoi lugën dhe e lëshoi kokën në jastëk. Nastasia I kishte sjell jastëk të butë me këllëf të pastër, edhe këtë e vuri re dhe e pati në konsiderat. Të kishim dhe pak reçel qershije si ishte keq, tha Razumihini duke ulur përsëri në karike, edhe duke vazhduar të hante e të pinte. Po, ku ta gjejmë pa? Pyeti Nastasia që ishte duke pirë çaj. I pëlqente ta kafshonte sheqerin kokër dhe pastaj të pinte çajin.
Kush kërkon gjën? E di Rodja, kur I ke ashtur mujshëm nga unë, me erdi natë, sa vendosa të gjeja me çdo kusht dhe të ndëshkoja. Kam pyetur për adresën tënde sa më rën këmbët. E kisha haruar këtë dhomën e tanishme, po edhe kisha haruar, nuk e thua dot, nuk e kam pas ditur ndonjëherë. Atë tjetrën po e kam ditur, më vinte plasje. Nisem në zyrën e adresave, e di, për 2 minuta e gjetën. E kishin adresën tënde. E paskën? Po. Kurse adresën e Kobelovit, ç'nuk bën ta gjenin, por nuk mundën. Erdha me një frym, u njoha me të tut, mësova si I ke punët, tani hor vëlla, di gjithçka për ty. Ja, Nastja më pa me sytë e saj, u njoha me Nikodim Fomicin, me Ilija Petrovicin, me Rojet, me Zotin Zametov në punësin e policisë, po edhe me Pashnjenkën. Fitore, ja, le të thot kjo, kjo e di. Urte bute plotigani, I belbëzoi Anastasia me ca nojma tinzareje në fytyr. Po dhe ju nuk mbetët prapa, Anastasia Nikiforovna. Se gjetët, thiri Anastasia dhe ja plasi gazit. E kam Petrovna e jo Nikiforovna, shtoi pasi pushoi si qeshuri. Ju kërkoj ndjes që ti bje më shkurt orë byra zer, desha ti pushtoja me surm të befasishëm këta të këtushmit. Tua shkulja para gjukimet, por fitoi Pashenka. Nuk e prisi ati ishte ka që avenante. Po ti çmendim ke. Raskolnikovi heshte, ndonëse si ashqiste shikimin e mbushur me shqetësim. A dhe e shumë bile shtoi Razumihini pa e prishur Terezin nga kjo heshtje shokut, tani janë rregull punët. Pashi çapkëni çamarok thiri Anastasia se cilës duke I sheshit, ky lloj kuvendimi I jepte knajsi të madhe. Një gjë nuk ta fal, nuk e ditur ta kapësh demin nga brirët qysh në fillim. Ka një karakter ajo qiramarrësia jote që të befason e të lëgoj hapur. Po për këtë më vonë, s'do mend që nuk e bër mirë që e paske çuar punën deri aty sa paska urdhëruar ti ndërpresin drekat. Pale pastaj pa dia. Po dhe nga tresa e martesës me të bien, s'ishte punë që bëj. I di që të gjitha I di. Por si çështje delikate që është, po heshtim. Më falë që ta zura në goje, veç më dëgjo mua, Praskovia Pavlovna nuk është grua budalaqe, si që mund të të duket në filim. Ke të drejtë, në përdhëmbi I Raskolnikovi që I Rahiles, e mira e të mirave ishte të anëziste këtë loj bisete. E pra, thiri Razumihini gëzuar që po janë gisnin mua betin. Por asë mendëtar nuk mund të thuar se është, është tip më vete, dhe skesit më çuditesh, ka hyrë në të dyzetat. Kur e pyet për moshën të thot se është 36 dhe ka të drejtë, se kaj duket, ndërsa unë gjukoj si të thuash nisur nga shifra e fakte. Po nese, për mendimin tim kur e pa që ti nuk ishe student, asor mësimi nuk ishe, veshjen e mbathjen po prej zhelani, pastaj pas vdekjes e të bies as që donë të ta krikte bishtin, e zuri frika, shtoi kësaj edhe strukje në strofull, nuk ishe më I më parshme, tha me vete se do t'ishte më mirë të t'jep të duart. Ja si rodhën gjarjet. I kam thënë se prisja para nga nëna, por e gnjeva, nëna nuk ka nga I merë parate, gnjeva që të mos më nëzirte nga dhoma, të mos ma priste ushqimin, tha Raskolnikovi me zëtë lartë dhe të qartë. Dhe s'ke bërë keqë, por nuk të eci, sepse futi hundët që barovi një këshiltar obori, Pashenka si e drojtur që është zdo kishte guzuar. Ja futi fitat, Pashenka I ka treguar për maman, I ka thënë se e ka me pension 120 rubla, sa vetë pangrëndorinte, por djali do t'ja dërgonte. I ka treguar edhe për motrën që lë kokën për vëllan e dashur. Pas këtyre fakteve ka pej fort, e prap se prap shkoje të paditi. Mos u shtrëmro ashtu, jeti ai që ja ke hapur zemrën qiramarrëses, ajo mi tregoj me gojnë e saj. Unë të dua pa t'i them të gjitha këto, se kështu është, I ndershmi zemrën në tepsi, I djallëzuari rëmbë e përpi. U bëra garant për ty, I thash Pashenkës që do t'ja paguash borxhin. E thirëm Çebarovin, I dham 10 rubla, ja mbyllëm gojën e prishëm padin. Urdhro, kam derin të të jap. Fjalës sa të I zëbes, tashti çdo gjë është në rregull. Razumini e vuri në trye sakt padin. Raskolnikovi e pa dhe nuk tha asnjë fjalë, u kthye me kuriz nga muri. Razumini e shigjetoi qef prishur. E shoh, mërmëriti pas minute. Kotë që në kam munduar, thashë të djallroja pak me këtë lomotitjen time, por më duket se më shumë të vrerosa. Po si kështu, kur isha në jerbë nuk të njoha, e pyeti Raskolnikovi që u kthye vrulltas
dhe ja nguli shikimin Razumihinit. E çpate që u trondite ashtu kur solla Zametovin? Zametovin në punësin e policis? E pse? Raskolnikovi u kthye vrulltas dhe ja qepi syt Razumihinit. E ç'ishte kështu me ty? Ç'qetër ajo tronditje? Donte të t'njikte nga afër, pasi folëm gjatë e gjërë për ty. E nga e mësova atë që të ndodhi në polici? Është shpirt njeriu, kuptohet në një farë kuptimi. Betë miq, s'ka ditë që të mos shihemi. Ç'të thash, më duket që kam zënë një dhomë në këtë zonën tuaj. Kemi shkuar me të një dy herë edhe te Liza. Të kujtohet Liza Ivanova? Mos llapa ndonjë gjë ashtu për çart? Fole sa deshe. Çfarë për shembull? Fole siç flasin të gjithë kur janë në jerm. Të mos humbasim kohë, të kthehemi punëve. U çua dhe mori kapelen. Nuk më the çfarë fola për çart. E pse qëderose për gjëra të kota? Mos ta meraku se ke zbuluar ndonjë sekret. Se që belbëzoje për ca vath, për ca varse, për një qen bulldog, për një jeshull, për ojë të shtëpive, edhe për Nikodim Formçinin, Elia Petrovicin fole, edhe në punësin e policisë përmende. Fole edhe për ca recka, kërkoje që t'i jepnin. Zametovi bëri si bëri dhe me gishtat e lyër me kolonj Morica Lecka, ti dha u qetësove, i shtrëngoje fort në dorë tërkon, edhe tani diku atje në batanie duhet i kesh, kërkove edhe një co pastar pantalonash, të pyetën ku ndodhet, se që belbëzove ca fjalë që nuk i kupton kush, tani ti vishemi punës, ke 35 rubla, do t'i marrësh 10 dhe pas një ore do t'më kesh këtu, hesapin do t'a kesh hesap. Ndërko, ju, Nastasia, kujdesuni pak për të sëmurin, shtë kërkoj plëcojani. Me pashjenkën do merem unë, miru pafshim. Pashjenka i thret, dit ka ta dreth ky në përdhëmbi Nastasia duke e shoqëruar me së. Pasaj api derën, bajti vesh, por nuk ju durua u lëshua poshë në përshkallë. Donë të ishte në djenit bisedet që do bënte me qira marsen, duke që kishtë ngecur si miza në mjalt të ky Razumihini. Me të mbyllur dera i sëmuri e hodhi tutje batanien, dhe si fandaksur u qua nga kanapeja. Me zi kishte pritur të alinin vetëm, donte të mere me capun të tijat. Po me çpun? Si për inati kishin fluturuar që të gjitha nga koka. O zot, vetëm një gjë duhet të di, e kanë marrë vesh apo jo. Po si kur ta dinde, shtiren si të mos e din, reken me mua, më mbajnë për të sëmur. Zdo kaloj shumë dhe, do thonë, kemi kohë që e dim, vetë nuk deshëm të të binim në sy. Si t'ja bëj? Qëndronte në mes të dhomës, kreti për humbur, ju afrua derës, e api pak, mbajti vesh. Nuk ishte kjo ajo që duhej bër. Usul për të qoshja e murit, futi dorën në letrën e murit, por edhe kjo nuk ishte ajo që duhej të bënde. Shkoj te soba, hapi derën, futi dorën, trazoj hirin, copat e astarit pantalonave ishin aty ku i kishte vënë. Pra, nuk i kishte par kush, kur kush nuk ishte pse dyshonte. Zametovi. Zyra e policis. E pse po më thresi në polici? U, finga trova gjerat. Atere më thiren tani isha i sëmur. Po ky Zametovi, pse të këtë ardhur? Mërmëriti duke ullur fuqi prerë në kanape. Mos jam përsëri në klapi. Apo tani është do gjë e vërtet? Më duket se është e vërtet. Po më kujtua. Duhet t'i ambath sa më shpejt më mirë. Po për ku? Po robat ku janë? Qizmet? I pas kanë fsheur, e qartë, pra e ditë kanë. Parat që nga në bitrues, lavdit madhit zot, do shkojtë zë një dhomë tjetër, nuk kanë për të më gjetur. Po zyre e adresave, do më gjejnë, Razumihini do më gjejnë. Më mirë ti ki largë, diku në Amerikë, të dalë ku të dalë, më pandejnë të sëmurë, se din që jam në gjëndje të eci. U alizova në sytë, i din të gjitha, sa të zbesh shkallët kam keqë, po si kur të kënë vënëroje, policë. Po ky këtu çaj është? Ja dhe birë pas kam betur një gjusëm shisheje, që nga eftot. E ktheu shishe, ndjeu një knajsi të jashtëzakonshme, ju duk se jashoj zjarin që i bubulonte në kraror. Por bira i ra në kokë. Në përshpin i kaloi një rënqethje lehtë e këndshme. U shtri dhe umbulua me batanie, mendimet edhe kështu të kokolepsura e të sëmura ju trazuan edhe më e zuri një gjumi lehtë për sritës. Kërkoj me kokë një vend sa më të mirë në jashtëk, u mbështoll me batanien e lehtë që i kishte zvendësuar palltun e vjetër të studentit, pshërotiu dhe e zuri një gjumë i thellë balsam për shpirtin e munduar. U zgjua kur erdhi dikush, hapi sytë dhe pa Razumihinin.
Kishte hapur derën dhe po qëndronte në prag, duke mos ditur si të bënte, të hynte apo jo. Raskolnikovi u çua vrulta se pa duke u përpjekur dish të silte në mendje. U zgjove, erdha. Nastasia, sille këtu boçen, I thiri. Do t'jap llogari për punën e bërë. Sa është ora, e pyeti Raskolnikovi, duke pari merakosur përreth. Ke bërë gjumë për kokën e gjumit orbyra zer. Është 6 e mbrëmjes. Një 6 orë t'u bën. O zot, ç'është kjo kështu? Është keqe paska, shëndetësht, mos ke nguti, apo u vënove në ndonjë takim. E kemi tonën kohën, kam 3 orë që po të pres, të kam hyrë nga 3 erë ti po gjumë, shkove edhe te Zosimovi se gjeta aty, po do vijaj, ka patur ndonjë punë që se gjeta. Sot hym bashkë me Xhaxhan në banesë në re, po tilem këto, tani e sapi. Më jep këtu boçen, Nastenka, kështu si që je tani. Mirjam, nuk jam I sëmur, razumhin ke koqëri këtu? Po të thash të prita një 3 orë. Po më parë, si më parë. Gjëse sa ko ke qëri këtu me mua. Po të tregova njerë e paske haruar. Raskolnikovi I ra në mendime. E djeshmja I fanite I si në ndër. Pa nga Razumihini si duke I kërkuar ndim. Hëm, I a bëri ky, paske haruar. Djeti nuk para keqe në regull. Ta në ndryshon puna, të bëri mirë gjumi. Se si u qele, të lumt. Po t'i kthemi për sëri punve. Pa shi këtu, Zuri të hapte boçen me të cilën pandehte se do ta mbrekullonte shokun. Të më besosh e bëra me gjithë zemër, dua të dukem tamam njëri. Fillojmë këtë kaskete she, I tha duke nxjerrë një kapele të rëndomt nga të lirat, por goxha të mirë, të lezetshme. Pa vëre, si të ri. Pastaj më vonë në përdhëmbi Raskolnikovi duke e shtyrë me dorë me një shprehje neverie në fytyrë. Lëri këto mor byra zerë, s'ka këtu më vonë, po s'të bën nuk ka për të më zënë gjumi, se I bleva me tahmin, mirë të rika, kapelja është kryesorja, thiri pasi I avuri me dorën e ti në kokë. Ja Anastasia, shi e shkruaj, nga njëra anë kjo strejgjëra, anë lëshuara kjo palmerstone, mori nga qoshja kapelen e vjetër që se përse quajti palmerstone, nga anë tjetër kjo bukuroshe këtu, sa thua rodina, sa pagova për të, po ti nastjushka, ju drejtua kësaj. Kur e pa që Raskolnikovi ase kishtë ndërmën t'i jepte përgjigje. Po një dyshkë do keshë dhenë, I tha kjo duke qeshur. Një dyshkë, hajde budalache, hajde, ju hakrua I fyër. Të të 10 kopej ka bëri dhe ka që se është pak e përdorur, veç kushti kusht, vitin që vjen t'i apin një tjetër falas, kështu më thanë, tani të shojmë shtetet e bashkurat Amerikës si që quanim kur ishim gimnazist. Kujdes vëmëndje, pantalonat janë krenaria ime, shpalosi para Raskolnikovit pantalonat gri prej stofit leht veror. S'gjena asnjë njoll, asnjë cen, donë se të mbajtura janë, edhe jeleku një bojësh me to është si që do moda, edhe që janë pak të mbajtura kjo është më mirë, janë më të buta më të reaqme, se rodja që të bësh karierë, gjepar është vishesh si pas modës, jemi në sezonin e verës, veshjen do të kesh verore, Në vjeshtë do na duhen plaçka më të rënda, këto do t'i hedhim, se edhe pahedhjen ton do të dalin nga përdorimi. Kaq shpirt kanë. Sa thuaj bleva? 2 rubla e 50 kopeka dhe po me atë kusht, do t'i mash këtë vit, vitin tjetër do të marrësh të tjera falas. Tani këpucët, si të duken? Janë të përdorura, por një 2 muaj nxjerrin, është malli huaj. Ja vura syt kur I la në dyqanin me komision sekretari I ambasadës angleze. Pagoj 1 rubël e 50 kopejka për to. Ha, si të duken, mirë? Po ndoshta se keni zgjedhur me tamam kohën, vuri në dukje Anastasia. Si nuk e paska më zgjedhur me tamam kohën, moj, po pse vishen më ato zharga e ato zhele? I tha dhe tregoj me dorë nga robat dhe çizmet e Raskolnikovit. Edhe për ndresat I ka marr masat për këmishën e më theje të thash. Tër këto vajten 5 rubla e 50 kopejka. Veshja e brëndshme bëri 4 rubla, gjiset 9 rubla e 50 kopeka. Do dukesh njeri si të gjithë njerëzit tani rodja, kurse paltoja mundet edhe për një kotë të shërbej se tjep edhe një si pamje fisniku ajo ty. Sa për pagesën që ti detyrohesh pashenkës, për të mos e vrit fare mëndjen, kam bizetuar me qira marsen, kur të kesh një thes, do t'i apësh një trast. A dhe tani orbyra zerë më lejo të ta ndryshoj në vend veshjen se po më duket që në ato vjetërsira si kur të ka bërë folesë mundja. Lermë nuk dua. Kundërshtoj Raskolnikovi që po e dëgjonte me neveri
tër këtë ligjërat luzënjare të shokut dhe me si priste që t'i jepte fund. Zbërmirë që sillesh kështu. Po unë pse u lodha, për ty u lodha. Nastasia, mos ki turp, ndihmoje ti vesh, ja kështu. A dhe duke mposhtur kundërshtimin e Raskolnikovit, i androi që i androi veshjen. Ky u plandos përmbys në jastëk dhe një dy minuta nuk u ndje. Nuk kam për të mequr qafe këta, tha me vete. Po, me çfarë i bleve, e pyeti duke parë nga muri. Ja dhe çudia, po me parat e tua i bleva, e harovesh e gertin që ti soli, parat e mamas në përmjet rektarit Vakhrushin. Si, harove kështu? Po, vërtet, në përdhëmbi Raskolnikovi, pasi u mendua gjatë. Razumihini e ndite i vrejtur. U abdera dhe në dhom hyri një njeri trup madh dhe i bëshëm. Raskolnikovit ju duk si njohur. Zosimov, erdhe më në fund, thiri Razumihini i gëzuar. Zosimovi kishte një trup kaba, fityrën e kishte mullace, boj limon, të ruar me merak, flokët e verdhë të drejt, bante syze, a dhe në gisht kishte një unas të madhe floriri. Ishte arreth 27 vjeç. Kishte veshur një pardesu të lehtë të gjerë, prej sope të shtrenjt, pantallona verore të çelura dhe në përgjithësi çdo gjë kishte të bollshme, por të qepur me merak dhe të refringo. Edhe këmishën e kishte bord të bardhë, qoshtekun e satit shumë të bukur. Fliste nga dalë dhe të gjitha punët i bënte nga dalë, me një ngathësi të pafsheur, por edhe me një shkujdese të paramenduar, donse bënte çmos që ta fshihte. E mbanin për natur të rënd, por i kishte dal nami që u jepte këmbë punve. Është hera e dytë që po vi, tani sa u përmend, i tha Razumihini. E shoh si e ndjen veten, ju drejtua Zosimovi Raskolnikovit, duke parë me vretje dhe duke ulur në kanape të këmbët. Mërzitia nuk i ndahet, tha Razumihini. Tani u ndruan robet, ju rëmbushën syt. E qartë mund ta bënit edhe më vonë, në nuk dëshironte. Pulsi normal, dhimje koke, vazhdoni të keni. Nuk kam gjun, jo, foli me zë të irituar dhe të prerë Raskolnikovi që u çua vrull të sulun në kanape, pa përreth me sy të zgurdulluar dhe të shqyer dhe përsërira si kokën i jastëk me fytyrën kthyer nga muri. Zosimovi janë ditë i përqendruar të gjitha lëvizjet. Shumë mirë, kështu dhe duhet të ishte, shqiptoi përtueshëm. Ka ngrën gjë. I treguan dhe e pyetën çushqime të jepnin. Të çdo lloj, sup, çaj, domosdo kërpudha e kastraveca jo, as mish jo. Të shohim një herë, këmbeu një shikime Razumihinin. Tani për tani asnjë ilaç, do vi nesër ta vizitoj. Nesër më darkë them ta nxjerr pak shëtitje, i tha Razumihini. Do ta çoj në park, do ulemi në ndonjë kafene, do rim pak. Nesër për mua është shpejt, por sidoqoftë një shëtitje e vogël, shohim e bëjmë. Sa keq lloj, sot do hy në apartamentin e ri, dy hapa është që këtu. Do t'i bënte mirë të gjendesh midis nesh. Letërin të shtrirë po të donte, por ti ishte aty. Po ti do vish, ju drejtua Zosimovit. Mos haro, më ke dhënë fjalën. Mund të vi më pas, po shtroke gosti kështu? As gjë të veçantë, vodkë, harenga, çaj. Diçka të thjesht kam menduar, por edhe pa gjës do jenë vetëm të shtëpis. E kush pikrisht? Po ja, Gjagjaj, dje mbriti në Peterburg për sapunë, njërë në 5 vjetë shiemi. Me se meret. Punoj një sposte, ka qënë të rjetën, ka dalë në pension, 65 vjeqësht, e dua shumë atë njëri. Do jetë edhe Porfiri Petrovici, hetues në hetuesi, njëri i drejtsis, ti e nje, të bje gjë me sa di unë. Jemi fisilargët, po pse u vrejtë ashtu? Ende vazhdon ti mashmëri për punën e asaj grindjes, e di ti prandaj nuk e për të ardhur, e qartë. As që dua atja di për të. A dhe mirë bën, pastaj do jenë edhe disa student, një mësues, një muzikant, një oficer, punon në polici, Zametov quhet. Unë një gjë nuk kuptoj me këtë Zametovin shtëlidh kavall. Ah, s'na lë që s'na lën rehat këta të shkret parime. Na kanë zën përfyti dhe po na marrin frymën. Për mendimin tim duhet parë në çdo gjë njeriu është njeri i mirë, bëje shok për të tjerat, as që duhet t'ja di, Zametovi është shpirt njeriu. Por edhe nga ta që di të zhvas. Po, e di e pastaj, shtë keqe ka kjo? Thiri Razumihini gjindosur si rallëher. Mos e lavdrova për këtë, të thash vetëm që është shpirt njeriu. Po ti shohësh që aq holl gjërat rallkush mbetet njeri i mirë. Ja, edhe ti, në të pafshim me lup, ç'nuk kanë për të dëgjetur. Unë vetën time nuk do të gjeja. Kurse unë do të gjeja. Provo të më gudulisë shpodeshe, Zametovi është ende a gjami njeri,
duhet të mbajtur pranë. Në do e sikterisësh dikë, nuk e si ndihmon të gjej rrugën e mbarë. Me njerëzit duhet jemi të kujdesshëm, dhe na iqen si partizan të përparimit sa si ju. Po tjetë se të mungon respekti për tjetrin, mos pritë të nderojnë. Në je kureshtar ta dish, me të më lidh një punë. E ç'puna qenka? Çështja e bojaxhiut, do bëjmë si do bëjmë e do ta lirojmë. Po na ecën, ajo çështje sa vjen e po qartësohet, ne vetëm duam ta shpejtojmë. Kush na qenka ky bojaxhi? Pse nuk të paskam treguar për këtë rast? A, po atëre vetëm nisa të të tregoj. Është fjala për vrasjen e plakës asaj fajdexheshës, edhe bojaxhiun e ngatruan atë vrasje. Për vrasjen kam dëgjuar madje para teje dhe në do të dish jam e interesuar, kam një arsye time për këtë, edhe ato që kanë shkruar gazetat i kam lexuar. Edhe Elizavetën e vran, ndërhyri Nastasia duke ju drejtuar Raskolnikovit, kjo tër këtë kohë kishte që në dhomë, rinte e mbështetur pas derës e dëgjonte. Lizavetën, mërmëriti Raskolnikovi me zë të shuar. Po, Lizavetën, atë që shiste veshmbathjet kujtohet, vinte gjithmonë këtu poshtë, edhe ty ti ka arnuar këmishat. Raskolnikovi u kthye me fytyr nga muri, edhe shikimin i anguliti një luleje të letrës së murit që shuaj mes pislëkut të verdh me vizatimin gjur kafe. Po shtinte në mendje sa petale kishte, si ishin dhëmzat e petaleve, po i mpieshin e po i bëshin dru duar e këmb, po zguzonte të lëviste, vetëm e vetëm shikte lulen. E si vajti puna e atij bojaxhiu? Me një pakënaqësi të dukshme pyeti Zosimovi duke ndërprer lomotitjen e Anastasis. Kjo pshirtiu dhe heshti. E dyshuan për vrasje, tha me zjarr Razumihini. Kishin fakte? E ç'fakte zeza, tërpuna është që lidhur me këtë çështje, duhet vërtetuar që faktet e silla nuk janë fakte. Kështu veprua edhe me kohun e Pjostrakovin. Marzi e shkuar marzis, të vjen plasje kur i dëgjon. Pjostrakovin e kam ftuar për darksonte. Se ti Rodia je në dienita sa që ndodhi para se të sëmuresh e pikrisht atë ditë që tra të fikët në zyrën e policisë, atëre për këtë rast po tregonim. Zosimovi e pa me kërshëri Raskolnikovin. Ky nuk u ndije i gjallë. E di Razumihin, ke filluar të nuasësh ca punë ti që vuri në dukje Zosimovi. Plas po nuk arrita ti bindë që ta nxjerrin, thiri Razumihini, edhe përplasi grushtin pastryesës. Se këta jo vetëm që gënjejnë, gënjeshtrën e fal njeriu nuk është aq e keqe, të çon tek e vërteta, por e bëjnë veten skllavin e saj, i bjen në gjuhë përulësisht. Porfirin, unë e respektoj, por e çfarë thoni ju, i çoroditi fillimisht. Dera kishte qenë mbyllur, erdhën aty me rojen e shtëpisë e gjetën të hapur pra. Kohu me Pjostarkovin janë vrasësit. Ç'logjik. Po ti mos u nxe, ata vetëm i mbajtën në arrest, e takova kohun. Doli që ja blinte plakës pengje të djegura, kështu? Po batakshinjeri është, meret edhe me punë të tjera të erta, ne s'fel vaft. Unin ato se mja me çfarë, me rutinën, me veprimet e ngatha, me mënyrat e vjetëruara të hetimit të çështjeve. Ndërsa rastin në fjalë kërkon një trajtim krejtëri. Vetëm po të shqyrtohen me kujdes të dhëna psikologjike mund të bijet fare letë në gjurmën të krimit. Kemi fakte, të thonë dhe bjerevdis. Po faktet nuk janë gjithçka, gjysma e punës është trajtimi dhe interpretimi i tyre. Po ti si di të trajtosh edhe ti interpretosh faktet? Nuk duhet të heshtur kur e kupton që përmes amendjeve, me anë të nuhatjes me intuit mund t'japësh ndihmesën në mbarvajtjen e hetimit. Po ti, a je në dieni të hollësive të çështjes? Do të desha më parë të mësoja atë që di ti për bojaxhiun. Mirë, dëgjoj atëherë. Ditën e tretë pas vrasjes në mëngjes kur ende ropateshin të nxinin diçka nga kohu dhe Pjostarkovi, donse këta ua kishin shkoqitur çdo gjë, edhe s'kishin më ku të kapeshin, u ndeshën me një fakt të papritur. Një fshatar, Dushkin quhej, që ka një pietore pranë shtëpisë ku ndodhi vrasja, paraqitet në zyrën e policisë me një kuti arturinash ndërduar, brenda kishte vath floriri. Pieshici u tregon këtë histori të çuditshme. Aty nga ora 9 e mbrëmjes një ditë pas vrasjes, kujdes e thot saktë orën dhe datën, vjen tek unë një bojaxhi që njihja se kishte qenë dhe herë të tjera. Nikolaj quhet dhe më dorëzoi ja këtë kuti me vath të florinta brenda. Më thot të malinte peng për 2 rubla. Pyetjes ku e ka marr, më përgjigj shkurt. E gjeta në trotuar. Nuk e pyeta më gjatë, i dhash 2 rublat dhe ja mora kutin.
Në mosun në dikush tjetër do t'ja merte pengun. Më mirë, le t'jetë këtu tek unë, thash me vete. Me pengun në dorë erdha drejt e këtu. Zdo ment, gënjen për 7 palqefe, se këtë dushkinin e një personalisht, është mjeshtër për alishverishe e batakçilloqe. Pengun me siguri që e kam bajtur jo për të dorzuar, por për të përfituar sa më shumë nga saraflëku. Kësa here u trëmb i thiri mëndjes, nuk shkeli në dras të kalbur. Por dëgjo mëtej tregimin e dushkinit në zyrat e policis. Nikolaj Demetjevin e njoh për së vogli, jemi nga Riazani të dy. U tha, nuk është pianik, por i pëlqen të pi. Isha në djeni që së bashku me Mitrin një shokun e ti, lyen në atë shtëpi, në atë shkall. Me parat që i dhash për rësiti dy gota, mori reston, por te Mitri nuk u këthyë. Të nesërmen dëgjuam që Alena Ivanovnën dhe të motrën Lizaveta Ivanovnën i kishin vrarë me sëpat. I njihnim më lindi dyshimi për vathët sepse e dija që e ndjera pranon të pengje. Shkova në atë shtëpi dhe pyeta me kujdes në ishte aty Nikolaj. Mitri më tha që ishte dukur vetëm për pak qaste dhe kishte ikur. Bojatisjen kishte qeni detyruar të bënte vetëm. E dëgjova, por e mbajta në vetën time nuk i tregova kujt. Ma treguan punën e vrasjes dhe më lindi dyshimi. Sot në mëngjes në ora 8, do me thënë 3 dit pas ngjarjes, kupton, më vjen Nikolaj, kishte pirë, por jo shumë, ishte në gjendje të bizetonte. Ul në tryes dhe heshti. Në pjetore ishte edhe një klient tjetër, ishin edhe çunat që shërbejnë. E ke takuar Mitrin? E pyes. Jo, më thot, se kam takuar. Po pse nuk paske qenë këtu? Jo, më thot, kam 3 dit që nuk kam qenë. Po, ku pas ke fjetur? Në peski, më thot, te disa shok. Po vathët ku i more? I gjeta në trotuar, më thot, dhe syt i mban ulur. Po çka ndodhur atë mbrëmje në filanor, në atë shkall ku po lynit ju, a ke dëgjuar? Jo, më thot. Shqeu syt, u zverdh, u bëdyll. Se zjati, mori kapelen dhe bëri të dilte. Vetë me vete i dhash karar që të ndaloja. Po pim nga një gotë, mor Nikolaj, i them. Ndërka që i bërashejnë djalit që të qëndronte të dera. Dola që nga banaku, kur a i vrape në rrug, pas një kthese më humbi nga syt. Dushimi më soli këtu, mos ka hyrë në gjuna, ku i diet? Një fshat që duket nuk do kalauz, tha Zosimovi. Prit dëgjo fundin. U derdhen të gjenin Nikolajin, dushkinin e mbajtën arest i bastisën shtëpin. Nikolajt po ashtu, skaloi shumë dhe e gjetën edhe Nikolajin. E kishin arestuar në një hanë, kishte tentuar të varej, por e kishte diktuar një grua dhe kishte vënë ulurimin. E kishin marrë dhe e kishin lidhur. Jaçna që nga, pas kam thënë. Më çoni në ndonjë zyrë të policisë, aty do i tregoj të gjitha, u thot Nikolaj. E prun këtu e pyetën mbare prap 22 vjeç djalë që nga. Kur punonit me Mitrin, nuk pat njëri në shkallë në Filanor, kishte qenë pyetja e parë që i kishin bërë. Hipnin dhe zbrisnin njerëzia u që përgjigjur, por ne shihnim punën. Po në një zhurmë të dyshimt nuk ju pat zënë veshi. Asgjë të tillë që të na trite vëmendjen nga puna nuk dëgjuam, u pat thënë. A e ke ditur që në filan ditë e në filan orë u vran motrat? Jo, nuk e kam ditur. Vetëm 3 ditë më vonë dëgjova nga goja e Athanas Pavlovicit në pijetore. Po vathët ku i more? I gjeta në trotuar. Po të nesërmen përse nuk u paraqite në punë. U dhash pas dehjes. Ku pive? Këtu e këtu. Pse i keme vrap nga pjetoria e dushkinit? U tremba shumë, nga se, nga gjyqi. Po pse kështu, kur e di që je i pafajshëm? Edhe këtë pyetje ja kanë bërë. Ma kanë treguar njerëzit që i dëgjuan me veshët e tyre. Hë, që i thua ti kësaj? A rasti si do qoftë do ma në konsideratë nuk është pa gjë. Nuk po të flasë për rastin, por për pyetjen që i kanë drejtuar. E shtrënguan, se këtë gjuan në trotuar, por në dhomën kur po lyeje me Mitrin, i than, na trego si e gjete. Ishim duke lyër, por shkonte ora 8, tham të iknim, kur Mitri merë furçën dhe mangjesh turinve. Turet nga dera jashtë, unë po pas ti, i zbresim shkallët me rëmuj, sa stuëm qafën. Te hyrja përplasemi me rojën e shtëpis dhe me disa zotrin, sa nuk më kujtojnë. Roja në shau e në sikterisi, doli dhe shoqja edhe ajo s'la fjalë pa na thënë. Po hynte një zotri me zonjën, edhe ai po nuk la gure kusur kundër nesh, i kishim zë në rrugën. E kisha kapur Mitrin nga flokët dhe po e tundja, por edhe ai s'mbeti prapa më zuri nga flokët dhe po më tundte me sa fuqi që kishte, jo me inat, po ashtu me shaka, si duke losur.
Mitka u liruaj pari dhe vrapoj në rrug. Un po pasti, nuk e arrita dot, u ktheva aty ku po lyenim, se duheshin mbledhur veglat. I mblodha dhe isha duke pritur shokun kur te dera në qoshe pash një sent të mështjell me letër. E hoqa letrën dhe doli një kuti arturinash, e hapa, shoh vath, të veckël, por aq të bukur, I nxorra nga kutia dhe I ktheva e përktheva në dorë. Prapa derës në qoshe, thiri Raskolnikovi duke e par Razumihinin turbull. U ngrit nga dalë në bryla dhe pa I trembur. Po, po çpate ashtu, pse u trembe? E pyeti Razumihini edhe u ngrit nga vendi. Jo, asgjë, me zë të mekur, fare të shuar, ju përgjigj Raskolnikovi, edhe u lëshua përsëri në jastëk, u kthye me fytyr nga muri. Ra një heshtje e përgjithshme. Ka qenë duke dremitur dhe u trem, tha Razumihini dhe e pa në mënyrë pyetëse Zosimovin. Ky bëri me kokë shenjë mos miratimi. Vazhdo, I tha Zosimovi, po pastaj ç'kishte ndodhur? Kuptohet ajo. Me ti par vathët, haroi për lyrjen dhe për apartamentin e mbajti frymën drejt te dushkini, a dhe mori nga dorë ti ato dy rublat I piu. Për punën e vrasjes vazhdon të thotë vetëm një. Asgjë nuk di, asgjë nuk kam parë, vetëm pas 3 ditësh dëgjova se kishte ndodhur vrasje. Po pse nuk u paraqite me një në polici? E pyetën. Nga frika ju përgjegj. Po pse deshet të varësh veten? Nga tmeri. Po ç'tmer na që nga ky? Tmeri nga gjyqi. Ja, kjo është e tëra dhe e gjëra. E si mendon ti, në ç'përfundim arritën ata të policisë pas kësaj? Sidoqoftë ka një gjurmë e dobët është, por gjurmë. Është një fakt, bojaxhiun s'ke sjeliron nga aresti. Po ata e shpallën vrasës pa, edhe janë fare të bindur që ai e ka vrarë. Nuk besoj, sa për vathët ata sigurisht që flasin kundër ti se ju gjendën ndërduar në ditën orën, a dhe në atë shkallë ku ndodhi vrasja, janë plaçk nga sënduku I plakës, këtë s'ke si e kundërshton. Vathët në një mënyrë atë tjetër u gjendën tek ai, është fakti pa kundërshtushëm. Po si u gjendën? Si? Thiri Razumihini, ja, ti je një mjek, ti para se gjithash duhet të studiosh natyrën e pacientit, pastaj të fillosh kurimin, a dhe ke mundësi më shumë se kushdo tjetër ta bësh. Ti si thua, duke patur në dorë tër këto të dhëna, a nuk është e qartë natyra e këtij Nikolajt? Si nuk e kuptoke që ajo që tregoi është një vërtet e kulluar? Gjërat kanë ndodhur ashtu siç ua tregoi ai. E gjeti kutin dhe e mori. As topi se luan që ka thënë të vërtetën, por ama herën e parë mashtroi. Dëgjoj këtu. Të gjithë dëshmitarët e pyetur kohu, Pjostarkovi, Kryukovi, që po hynin me zonjën, të gjithë e kishin parë si po kapeshin tek hyrja Nikolaj me Mitrin, I kishin sharë dhe u kishin marë erzin, kurse këta si ca Çilimin Çapkën, kështu I kishte quajtur njëri nga dëshmitarët, ndryseshin e kacafyteshin, qeshnin dhe hingëllinin, nuk donin t'ja dinin për asgjë. Edhe në rrugë kishin vazhduar për një kohë. Tani mbaveshë, më dëgjoj mirë. Lart kufomat janë ende të ngrohta. Kështu than, I kishin gjetur. T'ishin këta vrasësit, apo vet Nikolaj, të kishin grabitur edhe Arturinat. Më lejo të pyes, a mundet njeriu të ketë një të tillë humor pas një vrasje aq makabre? Ti kenë shaplanisur para 10 minutash, të dalin qandej duke lënë derën hapur, duke ditur që aty fort mirë mund të hynte kush, të losnin e të hargaliseshin asisoj para shtëpisë. Të të riknin e jo pak vëmëndjen e të tjerve. Pse pun që bëhet është kjo? Qudi është, sigurisht nuk ka si të ndodhë, por... Jo mor byrazer, jo, nuk ka por këtu. Nëse vathët në duart e Nikolajt në po atë dit, në po atë orë, vërtet që përbëjnë fakt dhe fakt të rëndësishëm kundër tyre, por që u shpjegua në mënyrë bindëse prej Nikolajt, atëre a mund të mbahet si pa kundërshtushëm kjo fakt? Nisur edhe nga pamundësia psikologjike e ekzistencës, a mund të konsiderohet si akuzë për fajtorin, që gjeti kutin edhe deshtë vare nga frika, a mund të akuzohet në atë farë feje tjetri? Ja që me indinjon mingre për pjetë leshte kokës. E sho, po desha të të pyes, a u vërtetua që kutia me vathët ishte nga të sundukut të plakës? Po, kjo u vërtetua, ju përgjegjë Razumihini tërhunde buze që I fprishur. E njohu kohu, përmëndi, edhe personin që kishte lën peng ky, por kur u pyet, e pranoi që ishin vathët e tij. Keq. Është një pyetje tjetër. Nikolaj nuk ishte pa, ndërkohë që Kou dhe Pjostarkovi shkuan për të marrojen,
ndonjë njeri që të zbriste shkallët. Po këtu dhe has shara në gorsë që askush nuk ka par njeri, tha I dëshpëruar Arazumihini. Pra për bojaxhind paska një përgjigje, po kasafyteshin e po hargaliseshin me shoshoqin, s'ka si ndodh njeriu të pasatit meri. Ta zëm se është bindës ky fakt psikologjik, por me lejo të të drejtohem edhe me këtë pyetje. Ti vetë çfarë shpjegimi I jep këtij fakti? Si e shpjegoj unë? Ja si. Vrasësi I vërtetë ka humbur kutinë me vathët. Kur trokisni në derë, kohu dhe pastaj edhe Pjostarkovi ka qenë brenda. Dera ka qenë mbyllur me reze. Kohu prishi shumë punë që nuk duroi dot, por zbriti shkallët pas Pjostarkovit. Vrasësi u lëshua fill pas tij. S'kishte rrugdalje tjetër. U fshe në apartamentin që po lyej. Pikrisht atere kur Mitri dhe Nikolajn u turën me vrap po shkallëve, u fshe prapa derës dhe priti sa kaloi kohu. Pjostarkovi dhe Roja zbriti pastaj shkallët faraj qe dhe doli ndërkohë që Nikolaj me Mitrin ndihnin njëri tjetrin në rrugë. Në këtë kohë te hyrja nuk ishte asnjëri. Do kush edhe ka parë, por si ka rënë sy. Pse pak njerëz synë dalin. Dërsa kutia me vathët I ka rënë nga xhepi kur po qëndronte prapa derës. Nuk e kishte mendjen që të vinte re diçka të tillë. Ja, kështu ka ndodhur. E fort, vërtet e fort, çudi e madhe. E si mund të ketë ndodhur ndryshe? Veç si shumë I paska ecur fati, fjolli paska shkuar punët. E, thiri Razumihini, por u hap dera dhe hyri një person I panjohur.